krizë humanitare nuk ka në Kosovë, mund të ketë improvizim dhe tendencat të Serbisë për të paraqitur si viktim qytetarë serb në veritë e Kosovës, prandaj është shumë rëndësi që gjithë bota demokratike njehë realitetin dhe kupton realitetin që është edhe në veri dhe ky pretendim i ri Serbisë është i dështuar. Kosova do të përfaqësohet me përgjegjësit e leadershipit institucional në kuadrat e kompetencave kushtetuese dhe ligjore. E imja nuk është që të komentoj rezultatin zëdhor, por uroj Shqiprin për qetësi dhe për pjekuri gjithë qytetarët e vendit.